Faleminderit, e nderuar kryetare! Sa i përket projektligjit në fjalë, pra që është sot para jush, të nderuar deputetë, bëhet fjalë për pakon mbështetëse për përballje me inflacionin, pra që është paralajmëruar pikërisht në këtë Kuvend, në seancën ku kishim debatin se si t'u dilet në mbështetje qytetarëve. Pra, me sa më kujtohet konkretisht ishte pikërisht ai debat që nga të gjithë ju, njëzëri nga të gjithë deputetët kërkohej që Qeveria t'u dilte në mbështetje qytetarëve dhe ne e paralajmëruam një gjë të tillë dhe ja ku e keni pakon sot. Pra, pikërisht këto fjalë i kemi pasur edhe atëherë dhe kam paralajmëruar që do ta sjellim një pako. Pako e tillë, pra në këtë rast përbëhet prej 122 milionë eurove shtesë buxhet që sigurohet nga të hyra shtesë të projektuara bazuar në trendin aktual, siç është tatimi në të ardhurat personale apo mbledhja e TVSH-së së brendshme, si dhe të hyra të tjera që parashihen në tabelën 1. Ndërkaq, pjesa tjetër, pra e mbështetjes për ta kompletuar pakon në vlerë prej 200 milionë eurove, pra sigurohet nga linja ekzistuese buxhetore. Sigurisht, pra që kjo pako është për mbështetje të qytetarëve dhe është pako emergjente. U përmend këtu që ishte paraparë një rishikim i rregullt dhe ajo është në plan. Pra, nëse mundëson Kuvendi, edhe ajo do të bëhet. Vetëm se për rishikim të rregullt patjetër që duhet dëgjime buxhetore me të gjitha organizatat buxhetore që i prek rishikimi. Në këtë rast, ky rishikim e prek vetëm një organizatë buxhetore, që është Ministria e Financave. Edhe një gjë duhet shtuar, që ndërmjet seancës që kemi pasur për votimin e ligjit bazik të buxhetit, pra Ligjit për ndarje buxhetore, dhe ditës së sotme ka ndodhur një gjë shumë e madhe. Është lufta në Gjirin Persik. Pra, kjo luftë e ka shkaktuar debatin që kemi pasur këtu në seancë se si t'u dilet në mbështetje qytetarëve dhe ai debat tani e shkakton pra këtë pako mbështetëse për qytetarët. Prandaj, konsideroj që është tepër e rëndësishme që si deputetë, si Kuvend t'i jepni mbështetje këtij projektligji, ta votoni këtë projektligj, këtë ndryshim-plotësim, në mënyrë që të mundësohet pakoja mbështetëse për qytetarët. Pra, nëse me të vërtetë është interesi i qytetarëve në pyetje, nëse me të vërtetë keni brengën që qytetarët duhet të mbështeten në këtë kohë, pra që është rënduar situata për shkak të luftës në Gjirin Persik, me rritjen e çmimeve, atëherë ju lus që ta mbështesni këtë pako. Të gjitha procedurat, pra edhe ju siç e dini, është një apo dy faqe rishikim me gjithë tabelën 1, nuk është se ka diçka që po shpikim të re, ka ndodhur edhe më herët, kjo parashihet edhe me Ligjin për financat publike. Pra, parashihet rishikim për organizata specifike buxhetore. Në këtë rast e kemi vetëm Ministrinë e Financave që po rishikohet buxheti. Ka ndodhur edhe në vitin 2022 një gjë e tillë. Pra, nuk po ndodh për herë të parë. Prandaj, edhe një herë ju lus, pra që ta mbështetni këtë pako që t'u dalim në ndihmë qytetarëve. U përmendën edhe zgjedhjet se gjoja qëllimi qenka që gjithçka të bëhet që të shkohet në zgjedhje. Në fakt, pikërisht sot, kështu si jeni të gjithë deputetët, edhe mund t'i parandaloni zgjedhjet. Pra, sot në mëngjes besoj e keni parë Lëvizja Vetëvendosje ka dhënë një ofertë sa i përket çështjes së zgjedhjes së presidentit, që ju si opozitë të vini me tre emra, me tre propozime dhe kjo çështje mund të zgjidhet sot. Pra, fare s'ka nevojë as të diskutohet çështja e zgjedhjeve. Faleminderit!